Dhe këtë me eksperiencën e kam këtu në Perëndim, është një dëm që nuk e heqi dot kollaj nga në opinionin publik të ngelet për një kohë gjatë këtë dëm. Po, kështu që Basha mbase i shkon pushtetin dorë mendimin amerikanëve. Dhe një herë nuk di ç'ndodhi në ka, po sot nuk ka elektorat, nuk ka elektorat Basha, nuk ngjit akoma. Po Bardhi, burimi, sepse sërish është kjo që e kritikojnë është bashkuar me Berishën vetëm tek Biotesalla e kryesisë kuvendit, nuk shkojnë në tubimin që po zhvillohet për ditë për para banesës Berishës, pra ata janë bashkë vetëm në kuvend. Jashtë kuvendit janë sërish në llogore të ndara. Keqë është se dhe asë në kuvend nuk përshohë më. Basha e filloj në thonjë zamirë, por si ja avioni që kalon ato gropa aeri. Jo, flasim për Bardhin, për Bardhin. Për Bardhin. Filloi mirë, po filloi me kuptimin që u duk sikur e bëri një zgjedhje e mirë apo e keqe, bëri zgjedhjen e kampit të Brishës, që është më aktiv. Por që nga momenti i arrestit me bukë në shtëpi Brishës, Bardhi nuk po ndihet më. Dhe nuk e di pse, dhe për mua nuk është më të dëmish, pse s'mund të imitoj Bashën. Këtë pozicion të tërheqjes e ka Basha. Po bëri dhe Bardhi do quhet imitues, nuk është gjë mirë. Bardhi i duhej Bardhit si thua një identitet politik, edhe filloi ta merrte. Dhe nuk... mirë po keq, po ishte. E kishte një vetëm humbi thua. Po e humbi këtë heshtje. E kishte çfarë thoshte Bardhi? Bardhi thoshte, shiko, unë drejtësinë e respektoj. Pra drejtësia vazhdoi punën me Berishën. Por ama unë nuk kam nevojë që Berisha të thotë që po vënohet opozita, që unë mos a them gjë të tillë. Kjo ishte pak a shumë diskursi i Bardhit, dhe diskursi edhe dëgjohesh nga ana politike. Mm-hmm. Pra bënde, kishte sens? Ngjiste, sepse thoshe, qofse komisionet të nëmojë parlamentare në mohojnë, edhe Berisha kundëshon këtë, unë s'ka pse më bëngojnë, duke thënë që këtë komisionet hitur me parlamentare, por në mohojnë, unë u bëjë lojë Berishës, unë bëjë lojë time, bëjë lojë opozitës. Kur themi që në komisionin e reformës zgjedhore duhet një përfaqësues i kësaj opozite dhe nuk ne japim, nëse thot Berisha, s'kam pse mos ta them unë. Pra dëgjohesh këtë diskurs. Në këtë mënyrë kësaj ai të krijonte një lloj paralel. Kam bërë gati 1-10 ditë që nuk e dëgjoj më, mbase janë festat. Po. Ose mbase edhe ai po mendon se Basha po tregohet me zgjuar me heshtjen e tij. Dhe mbase u ekspozua shumë, nuk e di, do të presim të ardhshme, por kjo heshtje e Bardhit më intrigon, sepse asgjë se pengon Bardhin, pa shkuar poshtë shtëpisë Berishës, të vazhdoj betejën politike që kishte nisur, mm-hmm. pra betejën për drejtat e opozitës, se asgjë s'ka ndryshuar. Po jam dakord, po në datë 15 që do jetë seanca e parë, burimi, çfarë parashikon? Me gjithë këto pikpyetje, me gjithë këto dilema që edhe ti sa po ngrite, cili është parashikimi jot? Po kjo është parashikimi që Bardhi aty sërish të rimar atë pishtarin e luftës opozitare. Dhe do të krijoj një lloj si thuash modus vivendi, pra një lloj bashkëtese në një moment të komplikuar për sa i përket trashëgimisë së Berishës. Po ta vini re sot me një Berisht në katë nëndë. Kush e zëvendëson atë fizikisht në teren? Luciano Boci, që është nën kryetari me drejt, Flamur Noga, që është sekretari i përgjithshëm. Prapë shoq, ish kandidati. Ose kush? Argita Maltezi. Jo, jo, jo. A, Belin Këllici, po. Belin Këllici i kemi parë shumë atë për në media këto ditë, se sa të tjerë, apo jo? Po, të jam dakord. Dhe e bën mirë, apo mund të bëj mirë, si mendon? Unë kam që gjithmonë për Këllicin. Mm-hmm. Në këtë fush betej të opozitës, unë kam qenë mendimit që Këllici më duke është si pasuesi natyror. Pse? Sepse ishte ai që përfaqësoj opozitën në betejen më të ashpë politike të vitit të fundit, që ishte beteja të Tiranën. Apo jo? Po. E para. E dyta është se Këllici në krahasim me Boçin ose edhe me Flamur Nokën, po. Nuk ka asnjë kaluar. Nuk ka të kaluar në sensë, nuk ka as kaluar që mund të akuzohet për gjëra, po. Ska që edhe Basha ka qenë ministri i Berishës. Po. Edhe Enkelita Alivej ka qenë ministri i Berishës. Gjithta kanë përfituar nga Berisha.
Pra se thuash nga ana e debat politik, më duket që liçi më pak si thuash vulnerabli, më pak i dot. Por dopi. Ama burimet ta siguroj që edhe mes demokratëve kanë nisur debate tashmë se kush do të drejtojë. Dikush propozon që të jetë grupi parlamentar që të marrë drejtimin. Dikush edhe thotë nuk ka pse, kështu që edhe aty kanë nisur përplasjet. Dhe prandaj kjo heshtje për mendimin tim strategjike e Bardhit, një heshtje e respektueshme, që tu të regoj të yre treve, që më sa duke të janë sa të tre, plus dhe Maltezi, që akoma s'ka dalë në dritë, pra Këliqi, Boqi dhe Noka, që nuk kam ndërmend të vijë si një kazino dhe të marrë unë ato korjet e mbjelleve që e bëri Berisha. Prandaj, Bardhi, një fa mënyre, do krijoj të modus vivendi, pra këto lloj bashkëtese, juve, të treve, o të katërve, bashkëmaltezin, luftën politike në gjirin e grupit të foltores, pra të grupit të PD-s të Berishës në teren, dhe unë, luftën politike në emër të grupit parlamentar PD-s. Të mund të shojmë në 15 janar, ku të shojmë një Bardh shumë më tepër aktiv. Pra një fa mënyre, këshu mund ndajnë rolet, me sa e analizoj unë. Kjo dhe njëherë, në një synim të vetëm, pra 2025, me dy pytët mëla, kujdë, pra, si të shkoj puna e paraqitjes së grupit foltores në zgjedhjet 2025 në mungesë të logos, ose nuk ka patur ende proces dhe atyre, ose procesi e ka dhënë logon bashës, dhe pytët dytë, kujdë, programit të PD-s, kush do të ta bëj, kush do të ta mbrojë.